njësor organizatash të shoqërisë civile dhe aktivistë të angazhuar në nivel vendor kërkojnë më tepër transparencë nga ana e pushtetit vendor. Me anë të një deklarate për mediat, mbëritur dhe në postën elektronike zyrtare të televizionit Adrianet, disa organizata të shoqërisë civile në vend, përfshirë këtu dhe organizata nga qyteti Durrësit dhe aktivistë angazhuar, bëjnë me dije se po kërkojnë transparencë, ndërkohë që ditët të vijim ne do të përcjellim dhe zërin e drejtë për drejtë të shoqërisë civile në qytetin tonë. Prej më shumë se një muaj, vendi ynë është prekur nga COVID-19, duke u përfshirë kështu në listën e shteteve të prekura nga pandemia globale, ndërkohë që u shpallë gjendja e fatkeqësisë natyrore dhe janë në zbatim masa kufizuese me qëllim parandalimin e përhapjes në shkallë më të gjerë koronavirusit në Shqipëri. Këto masa kanë ndikuar në të gjithë zinxhirin e funksionimit normal, jo vetëm të shoqërisë, por dhe të institucioneve publike, politikëzbërësve dhe vendimarësve në nivel qendror dhe në qeverisje vendore, bëhet e ditur në shqetësimin që shoqëria civile ka përcjell. Ne konstatojmë si situata e pandemisë ka krijuar një shkëputje të marrëdhënies dhe raportit midis institucioneve të qeverisjes vendore dhe qytetarëve, thuhet në emailin që u është shpërndar mediave. Organizatat e shoqërisë civile, grupe informale, individë të angazhuar në respektimin e të drejtave të qytetarëve, respektimin e ligjit, forcimin e transparencës, llogaridhënies dhe përfshirjen e qytetarëve në procese vendimarrëse, konstatojnë se pavarësisht krizës, drejtuesit e institucioneve të qeverisjes vendore, në përmbushje të kompetencave të tyre, duhet të krijojnë kushtet e nevojshme për të funksionuar me transparencë dhe përgjegjshmëri ndaj qytetarëve, dhe sidomosdoshmëri e respektimit të kuadrit ligjor në fuqi që garanton pjesëmarrjen e publikut në procese vendimarrëse të qeverisjes vendore. Në këtë kuadër, ne si aktor të shoqërisë civile, të angazhuar në përmirësimin dhe forcimin e demokracisë vendore, i bëjmë thirrje autoriteteve të qeverisjes vendore për transparencë. Ky reagim vjen nga 26 organizata, grupime informale dhe individ aktiv në nivelin vendor dhe komunitete nga mbar vendi, ku Zëvend dhe shoqëria e qytetit bregdetar.